Shukri. Ajde vla. Shukriu, ne kemi zgjedh për ta mbështet. Mbështeteni dhe ju, së bashku, ne mund të bëjmë shumë punë për ju, për gjithë Dibrën. Vërteta është që nuk është aq pelivan sa ky IPD-s. Ky është pelivan i madh. Po deshet pelivan, mani atë. Po deshet shërbëtor, ja ku e keni.